Çdo njëri ka pozicionin e vetë të preferuar të fjetjes dhe në kundërshtim me disa besime popullore, nuk ka asnjë mënyrë perfekte për të fjetur. Megjithatë, ka pozicionet më të mira dhe më të këqija që ndikojnë në cilësinë e gjumit dhe shëndetit tuaj. Por sa e keq që është me të vërtetë të flesh përmbysur, sipas specialistëve, ky është padyshim pozicioni më i keq i gjumit, sepse shkakton disa dhimbje mjaft të veçanta veçanërisht në qafë. Shpesh kur njerëzit flenë me bark, qafa e tyre ngrihet shumë lart. Plus, qafa është e përdredhur në njërën anë gjatë gjithë mbrëmjes. Si rezultat, shumë njerëz përjetojnë dhimbje qafe në mëngjes. Dhimbja në pjesën e poshtme të shpinës është një tjetër shqetësim i zakonshëm tek personat që flenë në këtë pozicion. Ky pozicion ushtron presion tek nyjet në shpinë dhe në pjesën e poshtme të saj. Njëkohësisht, nuk është e mundur të mbash shtyllën kurrizore siç duhet. Ata që flenë në bark janë shpesh ata që lëvizin më shumë gjatë natës, thonë ekspertët. Fjetja me fytyrë poshtë ngjesh nyjet në qafë dhe shpinë dhe mund të shkaktojë mbirje të krahëve. Për shkak të këtyre shqetësimeve, këta persona prirën të lëvizin ose të dridhen më shpesh gjatë natës, duke shkaktuar ndërprerje të gjumit.